Prej 3 ditësh, zona e Shijakut dhe Maminasit po përballet me mungesë të ujit të pishëm, për shkak të punimeve që po kryen për rrjetin e ri kryesor të furnizimit me ujë. Punimet kanë mbritur në pikun kulmore, pasi aktualisht po kryhet lidhja përfundimtare me testin e linjës. Për shkak të këtyre punimeve, prej 48 orësh është fikur stacioni i pompave në Fushkruj. Linja e re pritet të vihet në punë sot në mbrëmje dhe më pas do të vijojë të furnizohet normalisht me ujë. Ky investim pritet të përmirësojë ndjeshëm kohën e furnizimit me ujë të pishëm për qytetarët e Shijakut. Ujësjellës kanalizime Durrës kërkon ndjesë për këtë dhe mirëkupton për shqetësimin e krijuar.